Përshëndetje, mikesha të mia të dashura, mirë se erdhët përsëri në kanalin tim në YouTube Vlog me Elin. Sot do të filloj në fakt, do të filloj të bëj pak fitness, pra pak fitness në shpi. Sot është dita e parë, në fakt mund të them që nuk e di, kam bërë shumë rallë fitness, me gjithë se unë heci shpesh, pra heci shumë shpesh në mëngjes, dhe kështu që fitness nuk kam bërë asnjëherë, është hera e parë pra që do bëj sot. Kështu që do të shikoj pra ditën e sotme, se si do na eci dhe si do shkoj dita e sotme. Por dua t'ju them dhe diçka tjetër, më shkruan në komentet tuaja poshtë se çfarë vlogu dëshironi që të bëj. Por vetëm se më keni shkruar challenge, do të bëj edhe challenge, sigurisht. Më keni shkruar edhe për shtëpinë, pra, për të treguar shtëpinë, pse jo? Mendova nga pranvera sepse është një stil shumë e bukur, dhe do të ketë dhe lule. Kështu që më shkruani pra, më shkruani se çfarë videosh dëshironi pra që të ngarkoj në YouTube, pra vlogu, vlogët që ju pëlqejnë më shumë. Mos harroni të më bëni subscribe, siç e dini vetë, një like, gjithashtu tek ajo zilja këmbana e vogël, mos harroni ta shtypni që t'ju vijë njoftim gjithmonë pra kur unë ngarkoj video në YouTube. Faleminderit. Tani do të bëj një dush, edhe do të bëj krepa. Eyes closed, eyes closed.
Të bëjmë videon? E li mami të YouTube? Jo! Të hash bukon? Dhe ja pra, ku mbaroj dhe dita e sotme, uroj që të këtë pëlqyrë videoja, në fund fare të keni qeshur, sepse mos kujtoni së është le të bësh vlog, pra është pak e vështirë, dhe ka dhe shumë gallat mbrapa. Nëse ju pëlqejnë këto video, për shembull në fund fare të vendos ato për të qeshur, më shkruani në komentet tuaj dhe unë do të vendos në çdo video pak fragmente të shkurtra pas se si bëhen videot. Që kemi dhe gallat, shumë, jo pak, por unë kam zer fare aty. Kështu që ju uroj që të ketë pëlqyer videoja dhe të shikojmë në videot e tjera. Mirupafshim.